Mirëmbrëma të dashur teleshikues, jemi përsëri në emisionin Rubrika Sportive ku si çdo të diel takohemi së bashku me ju për t'ju informuar rreth javës së luajtur pra të radhës, siku ndër luftëtari dje ka qenë mysafir në Tiranë ku përballë Dinamos në stadiumin Selman Stërmasi është mundur me rezultatin 1-0. Unë sot në studio kam të pranishim zotin Spiron Ako të përheshmin, dhe njëkohësisht një nga gazetarët më të vjetër, zotin Gzim Beqiri, njëkohësisht dhe fotoreporter. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur këtu në studion e televizionit Alpo për të komentuar së bashku rreth takimit të dieshëm, pra ku siç dihet është luajtur java e 10 e kategorisë së parë, e thëndryshe ndeshja e parë e fazës së dytë. Atëherë doktor Spiro dhe njërë mirëmbrëma, dje kemi përjetuar një 90 minutësh që për hir të së vërtetës duhet të thënë se nuk i shkonte për 7 luftëtarit që të dilte nga fusha e vështirë e Selman Stërmasit me humbje, me rezultatin minimal 1-0. Atëherë mendimi juaj për takimin e dieshëm? Këtë takim me ndoqëm të gjithë së bashku në Gjirokastritët, sikur ishim në fushën tonë. Kjo për meritën tuaj edhe të Alpo Televizionit, i cili ndjekë nga afër të gjitha takimet që zhvillon luftëtari, si në fushën e vetë, ashtu dhe në transferta, për të kënaqur dhe për të bërë sa më të njohur sportdashtët Gjirokastrit që ndjekin me shumë zëmër ekipin e tyre. Kështu që edhe unë nga pozitat ndryshe nga ju, që e ishë në stadium dhe e patë shumë nga afër, po besoj se edhe unë jam i kënaqur me transmitimin tuaj. E vërteta është që pash një takim që nuk më pëlqeu për hir të së vërtetës. Regjia na mundson në shkënjeva përsëri pamje filmike. Ekipi im i zemrës, pasi për 20 minuta rresht të pjesës parë pash një nivel të dy ekipeve të dobta, pash një nivel që të dy ekipet e meritojnë aty ku janë të renditura. Unë mendoja se Dinamo do të kishte një angazhim maksimal për këtë takim për deri sa luesh në fushën e ti, kurse ekipi Gjirokastrit duke menduar se ju e transmitoni dhe jepni direkt për sportdashtët Gjirokastrit, mendoj se kishin një obligim të madh para vetës tyre, trajneri, klubi edhe gjithë sportistët, për të dhënë më të mirë në fushë. Por e vërteta është që u shgënjeva. Unë edhe një pjesë e mire sportdashtëve Gjirokastrit. Pam një ekipë. Spiro, ka një problem të lutem, u zhgënjyet nga rezultati, nga niveli lojës, nga se u zhgënjyet? Ka disa element që u zhgënjeva. Së pari njerë... Të cilët janë? Të cilët janë. Së pari njerë reshtimi, unë shikoj i dashur të morë që nga e shtuna në të shtunë, shikoj formacionin me lojtarë në pozicionet nga më të ndryshmet. Kjo në fakt të personalisht mua nuk më pëlqen. Po ka dhe arsye, Spiro? Në qofë se sigurisht që ka dhe arsye. Dhe arsye të i provokojnë vetë lojtarët e ekipit tonë. Me qënë se më pyete, po të kthej përgjigje. Nuk ka asë një arsye pëse të luajnë pa dy lojtarët titularë në mbrojtje. Janë ata shkaktarë që nuk luajnë, sepse 7 ditë për para ata ndëshkojnë këtë dy. Edhe ndëshkojnë pa asë një loj kuptemi. Një lojtarë i zgjuar, një lojtarë me përvojnë, një lojtarë me eksperiencë, kur kundërshtari të provokon edhe të qëllon, është merita tënde të bësh dinakun. Që do të thotë? Në qofë se qëndërmbrojtësit tonë të shtunë në parë u godit nga lojtarët kundërshtar, i zgjuar dhe lojtarë me përvoj, rëzohet në tokë, edhe i luet gjyqtarve për të gjykuar, i liet ansorit për të ngritur flamurin dhe për të konsultuar me kryesorin që e qëlloj, personi e qëlloj dhe lojtari i Gjirokastrit të ushtrinë tokë. Edhe gjyqtari ndëshkon atë, kurse të ekipi tonë do të kretë si shte kundërta. E provokon, ky në sy të gjyqtarit ngrë grushtin dhe e qëllon, dhe sigurisht unë po të jem gjyqtar të nëzjerë me njërë me të kuqe për jashtë. Lojtarët e Gjirokastrit nuk din një gjë, nuk din të respektojnë disiplinën teknike në fushë. Së pari ansorit nuk i kundërshtohet, së dytit dhe më kryesorit nuk i kundërshtohet për asnjë moment. Ja këtu është një moment, ajo që pash dhe sot unë, nga ku del dhe realizohet dhe goli i skuadrës së Dinamos, pasi ekzekutohet kjo goditje e dënimi. Do të komentojmë edhe këtë pak më vonë, le ta lëm pamjet filmike,
të shikojnë sportdashësit. Unë, me qënë se jemi në këtë fazë që thoni ju, unë golin ja dedikojë kryesisht portierit tonë. E kam thonë dhe në disa emisionet të tjera, edhe i qëndroj besnik asaj. Të gjitha goditjet e dënimit që përfundojnë në zonën e 5 metrëshit të portierit, është detyra thelb kryesore e portierit që të dalë dhe në qofë se nuk ka mundësi për ta prita të topë, nuk është i sigur në vetë vete, e grushton dhe mënyra e grushtimit ja, pikrisht, ka disa loj mënyra grushtimit. Shikon i portierit tonë se kuri. Këtu është momenti që portieri ka përcjell topin korne. A, ta shqipa në shqipa në momentin e golit, golit. Shqipa në portieri tonë kuri. Regjia të lutem, në ndimo me pamje ta përsërisim dhe njëherë. Portieri tonë, Mjal Thano, rrinë në momentin e gjuajtjes, goditjes të dënimit, rrinë në vijin fatale. Kjo është e papranushme. A duhet të dilë të portieri? Kur detyra e portierit është në zonën e ti të 5 metrëshit, ka për detyrë funksionale të dali dhe të grushtoj. Dhe grushtimi, unë nuk e kuptoj kush i mëson këta portier. Të grushtoj, që ta mbaroj mendimin që kam. Letë më kundështoj, gazetari. Edhe portieri grushton, ose djathas, ose majtas. Ja, momenti, doktor. Po, portieri është se i gjithë dhe pretë që të vejto. Aty duke cikur ka një ndëhyrje të gabuar ndaj portieri. Jo, absolutisht. Për mendimin tim nuk ka asë një ndëhyrje të gabuar. O, zoti, doktor Spirua, do të pres pak të lutem. Këtu është menefregizmi dhe pa aftësia e portierit që rri në vijin fatale. Kur detyra e tij është të grushtojë topin. E ka merak. O zoti Spiro. Unë them mos të flasim si specialist i trajner, të flasim si analist. Unë aq sa njëon gazetarin sportive, ju e njihni më mirë futbollin dhe nga unë, por ne po ta vësh re në tëra ndeshjet jemi dënuar nga episodet. Po marr ndeshjen e Lushnjës. Pa. Të morën ndonjë nga afër. Ne golat i hëngër jo si rezultat i lojës që duhet ditë 3-0, por hëngër nga këto episode, nga këto që pam tani në këtë momente. Këto ka futbolli sot. Unë i kam ndjekur pothuajse të gjitha ndeshjet. Ne jemi goditur nga episodet, edhe me Dinamon një episod i veçantë. Po të marrësh lojën, loja ishte më e mirë jona nga Dinamos. Lufta sportive djem dhan maksimumin në fush. Aq kanë mundsi, aq kanë, por aman lufta sportive për mua djem të djersitën punuan. Problemi është që ne deri tani jemi dënuar nga episodet. Gzim, edhe në Sarand. Më fal, ju jeni vërtet një gazetar me karrierë të pasur në fushën sportive, keni vite që jeni marrë me sportin pavarësisht pauzave të shkurtra. Ishit vetë dje në stadium së bashku me mua në krah dhe ndoqët nga afër ndeshjen. Po. Në lidhje me atë çka tha doktori, gjithmonë faturimin do t'ia dedikojmë vendosjes së gabuar sipas doktorit të skuadrës në fushë apo tani doktori bëri trajnerin, nuk se bëi do trajnerin. Kupton? Unë po them që kjo është e vërtetë që deri më sot luftëtari në asnjë ndeshje nuk kaluetin me ndonjë informacion. Po të futim këtu edhe miqësorët. Tjetër lojtarë ishin në ndeshjen me Trinitetin e Vlorës, të tjerë lojtarë ishin me Sarandën, të tjerë me Tepelenën. Ne në çdo takim kemi pasur 4-5 mungesa. Kjo me Dinamon ishte më rënda sepse ishin të dy qendrat. Sepse kur pa luetën Mirel Brahimi, në stol Mireli. Sa u fut Mireli dy ndeshje, u pëlqye, tani themi bo si kish Mireli. Nëse mund mos jetë tjetri, tani këtu është puna e trajnerëve, unë e përsëris, duhet të bëj trajneri. Por ne jemi dënuar dhe dëmtuar nga episodet dhe është ajo që është thënë disa herë, është thënë edhe këtu në studion tuaj që merkatu ajo e saktë, jo e menduar mirë, lojtarë jo të përzgjedhur, nuk janë gjetur sipas vendeve, ka vendas më të mirë nga të ardhurit, ka shumë mohabete shumë jo në kuadrin e thashë themeve, ka dhe të vërteta, sepse kur futet një gjirokastrit, fillimisht neve e paragjykojmë. Pastaj themi bobo sa i mirë ishte ai pse rri në stol. Kështu që mund ta themi edhe çmë mbrapa nëse do shtohet si problem, por tani luftëtari besoj ka heq, duhet heqë dorë nga vendi i parë, me sa shikoj unë, me sa zhvilluan ngjarjet në grupet e tjera, në skuadrat e tjera, por ne për mendimin tim duhet që të shtojmë më shumë numrin e lojtarëve vendas në formacion. Dakor, doktor Spirua, me këtë mendim, sepse kur janë vendas vjen dhe më shumë publik, ekipi është më i dashur me komunitetin, nuk janë të importuar, ka më shumë dashamirësi, jo se ata që vinë nuk japin maksimumin, por të futbolli në Shqipëri është akoma futboll amator. Nuk është për shembull si në ekipet e tjera, marrim ekipet e mëdha që e kanë për industrinë e tyre, e kanë për lekun. Nësa ne e kemi për kësasin e komunitetit futbollin akoma. Shiko, zotë Gzim, unë naturisht ne këtu nuk duhet flasim me direktiva dhe me parime, se ato do të ndërtojë klubi, stafi drejtues. Ne do i thjesht. Ne kemi kampionati thotë. Ne kemi thjesht jemi analist. Kampionati të ndërtojë klubi. Jo, një minutë. Thjesht jemi analist për ndeshjen që ne analizojmë.
Unë jam dakord dhe u puqem bashkë në një mendim që nga ndeshja në ndeshje ekipi nuk ka stabilitet. Për këtë thatë dhe ju, atë po, asnjë informacion deri tani. Tani nuk jam dakord me ju që ne na ndryshkojnë episodet. E sigurisht që në futboll pjesë lojës ashtu është. Në episodet janë pjesë lojës. Pjesë lojës janë, dakord. Ti ndryshkohesh nga një episod. Ne u ndryshkuam në Lushnjë nga një gabim që mbrojtësi i tha sulmuesit urdhro bëj gol. Kështu u ndryshkuam dhe në Sarandë i tha Raboshtës, po t'jap një top dhe kthehe në gol. Episodet luhen në futboll dhe futbolli i ka këto. Por që ta analizojmë ndeshjen me Dinamon, goli, për mendimin tim personal, është jo vetëm, nuk është rështimi i dobët i mbrojtjes, është pozicioni i gabuar i Mjal Thanos. Edhe këtë e mbroj me fanatizëm. Në qofë se portieri do të kishte bërë të pamundur... Edhe i mbrojtjes, se të ta bëjë goli në zonë e portieri... Do të vi dhe pak më tutje, më lejor të mbaroj mendimin. Në qofë se do ishim një dalje e guximshme, dhe me shumë, edhe shumë pozicional i Thanos, po të ishte grushtuar ai top nga kornia, topi nuk përfundonte në rjedh. Dhe loja mund të merrte atë rjedh që erdhi deri në atë minutë, që ne t'i faleshim një barazimit, se e vërtetë për hir të së vërtetës. Rase kemi shpërdoruar, doktor. Loja duhet përfundonte në barazim. Kjo lojë sotme duhet ekipet të kishin ndarë. Do të sikur të ishte Rexha dhe Ibrahimin në mbrojtje do ta kishin pësuar atë golin? Nuk ju thoni që jo, nuk pësoi ai golin. Ju thoni që për hir të shtat lartësia. Ai diskuteu, ai vetëm përfitoi nga shtat lartësia, sepse nuk brinoi kërcim kështi. Unë i lutem regjist na krijoi mundësinë e disa çasteve që lutëtari ka patur në... Pa vajtur të momenti golit, unë do të analizoj... Këtë dëshmoja, ja, urdo, doktor të lutëm, shikoni momentin më të mirë që lutëtari shpërdoron. Ja, dhe këtë do të analizoj. Unë klasë këshu në kompleks, për 25 minuta loj... Tre mbrojtës kalon pas Frashëri... Sigurisht, kënjë është një episod është këtani, këtë mund të shpërdojnë, mund të të ambasështë. Në kompleks ekipi, për pjesën e parë, për 20 minutat e para, ekipi luajti totalisht i çorganizuar. Edhe në mbrojtje, edhe në mesfush që ishte e keqja më e madhe, kurse në sulm tani shtë them për sulm. Mesfusha u prishë, doktor, bilanci, balanca e mesfushës. Sigurisht, tani ne shikojmë tani, shikojmë, ne kemi një ndeshje i dashur të morë, që shikojmë një luftëtar që deri dje luante, me këtë që luan sot në sulm, luante në mbrojtje dhe një mbrojtës me shumë efikacitet. Këto dy ndeshje të fundit, si në Sarandë, ashtu dhe sot në Tiranë me Dinamon, e shikojmë në sulm. Është shumë e vështirë për të nxjerrë trajneri një lojtar mbrojtës ta nxjerrë në sulm, se e para njëherë duhet këtë lojtar ta kesh përgatitur për në sulm. E dyta duhet ta kesh përgatitur meqense e vën sulm, ti thuash ai je i zoti për të shënuar. Por nga origjina, doktor, ai është lojtar sulmi, është sulmues, pavarësisht se adaptuar si ti mos e përgatit në mbrojtje. Nëse ti të është fiksuar që Frashëri është lojtar sulmues, atëherë hiqen Nelajin dhe atë tjetrin nga sulmi dhe nxjerr këtë në sulm dhe përgatitë këtë. Çdo të them me këtë përgatitje. Me këtë lojtar përgatitje, me këtë lojtar që ta përgatitësh për në sulm, do ta marrësh në stërvitje ta përgatitësh për në sulm. Do t'i thuash bë 30 goditje para portës, cila sa nga këto 30 goditje përfundojnë në portë. Mua më pëlqen se ky ka elementë. Jo, unë këtu jam dakord me doktorin sepse po. Frashi duke qenë mbrojtës na dha 7 pikë apo jo? Po. Bëri 3 golat. Edhe unë mendoj se aty ku është e bën mirë detyrën e sulmuesit. Por ne nuk kemi sulmus, kemi vetëm një. Race, ta quajmë sulmus goli. Tipik sulmus. Për ashtu Frashi, ne nuk kemi lojtar tipik sulmus. Ne la që u pru me shumë bujë në Gjirokastër dhe u paraqet shumë në takimet miqësore, nuk ka bërë asnjë gol në zyrtar, apo s'kështu. Ne golat na i ka bërë mbrojtja, na i ka bërë Frashi, na ka bërë Rexha, na ka bërë Deshenaj. Ne për mendimin tim e kepin e kemi pas sulmues. Kështu që janë dhe dy ndeshje dhe duhet patjetër që të bëjnë ndryshime, jo në numër, sepse ka shumë në numër, po në cilësi. Mjaftojnë 2-3 dhe që sepse të më marrin 10-15 vetë në Gjirokastër. Është për të ardhur keqë, do të thoja, edhe të paktën për opinionin sportashtë, sepse ne ndëshkojmë nga disa momente ku më tepër është fokusuar për gjatë gjithë javës trajneri Devolli, pikërisht nga goditjet standarte. Dhe ne ndeshje pas ndeshje këtu po ndëshkojmë. Çfarë ka nevojë, doktor, të korrigjojmë? Pyetja juaj më shumë vend, atëre, pas pyetjes tuaj do nxjerrim detyrat. Kush janë detyrat? Në qoftë se vëm një lojtar në goditje dënimi nga kornja, kundërshtar me Mjal Thanon, dhe t'i themi ekzekuto, merr më të mirin, ekzekuto goditje nga këndi. Dhe un vëmendja time si trajner është e përqendruar te Thano. Cilat janë veprimet që bën Thano pas një goditje dënimi? Del në 5 metrash.
ngrushton topin, ai në ndeshjen e sotme bëri 3-4 grushtime të gabuara. Del për të grushtuar topin. Te terreni doktor Linde për dëshuar. Pa vajtur te terreni, terreni ishte i barabartë po dy ekipet. Pa vajtur tek terreni. Del për të grushtuar. Del detyrat e trajnerit. Si grushton, se ka dhe teknik në grushtimin në grushtimin e topit. Natyrisht. Topi para gjashtëm para portos 9 metra grushtohet ose në të djathtë ose në të majtë. Nuk grushtohet kur në qendër para portës së tij, sepse kemi përvojën e hidhur në kampionat botror dy grushtime, tre grushtime të gabuara bëri ekipi kush luajti me Gjermaninë në gjysmëfinale dhe për 3 minuta pësoi 5 gola. E zbërtheu totalisht Brazilin. Brazili, 7-1. Sepse portieri i talentuar i Brazilit bënte grushtime në drejtim të penaltisë. Po si grushton ti drejt pikës së bardhë të 11 metrashit? Kur unë që jam që e pres topin prej teje, portën e kam 9 metër, detyra tënde dhe e trajnerit është të grushtoj sa djathtas, aj dhe majtas. Dakor, doktor, golin e hëngrë për fajtë e Thanos, jam dakor me ti këtu. Tani, ne sa gola shënuam vetë? Ja, një minutë, do vim dhe ati. Jo vetëm Thanua. Në qofë se ka mundësi të jepni prapë pamjet filmike, momentin që Frashëri del i zbuluar para portierit, po, pa të bëja këta analizë. Regjia në e mundësën një ashe gatë me regjia. E merë topin mërë së mirë, si kur është një qëndrë sulmus i mirë fillt, pak me këmbë dhe pastaj me topi kalon që të dyve mbrojtësve kundërshtarë, tani falë mungesës e përvojës që ka se qëndrë sulmus në vënd që të avancoj akoma dhe të afrojët portierit, a i gjuan pa përgjegjësi, sepse detyra e ti është të shkatroj topa, të largoj topa nga vetja vetë. A i dhe 3 metrë të kishte jetur për para, topi ishte 100% në rjetë. Edhe vetë Frashëri e pranoj këtë Spiro pas ndeshjes. Po unë bëj analisë, unë kam lojtur futbol dhe kam gjithë në sërmus. Po isha i dyzuar, nuk dhja tha si veproja. Jo, nuk ka i dyzuar, a i u shkëput nga të dy. A i bëri 1 metrë për para, a i ka ndje shumë peshën e golit të humbur, doktor. Për hirtës vërtetës, unë sot atë do të kisha në studio, por a i pati një problem gripale dhe ndaj së më erdi në studio. Unë nuk i vë faj atë jati. Tani, ta, sikur ta mbyllim ka fitur e portieri doktor të të japë një argument që tjo dhe ka të shënë një. A i nuk shënoj për munges për vojë. Në a ishë mi vetri në sulm nga tonët, nga ata që kemi në a ishë mi vetri. Sulm është në këto trende është jetë e fundit. Naturisht. Duhet jeshe qetë para portieri. Duhet kishtë bërë më mirë, naturisht. Doktor, në ndeshjen miqësore me Flamurtarin, ne humbëm 2-1, 3-1. Në Vlor. Dhe aty trajneri, në basë këti takimi, dha sinjalin sos, duan portier, tha. A, pësë është kështu? Edhe kërkuan portier tjetër, këshin mbirjen portier. Thanon e këshin vjetë. Thanon vjetë në fundin e fazës parë, thamë, s'kemi portier. Zbën Thanua, morëm mbirjen. Tani, themi, zbën mbirja dhe marrin prap Thanon. Tani, këtë ma shpegon do të? Jo, nuk e thashun, ata. Jo ti, jo. Fakti. Jo, unë gjykoj këshu, jo. Gzimi e ka fjallë që... Fakti. Jo, mirë, shiko. Portieri mund të pësoj gol, nuk është e thënë që portieri pëse pësoj gol edhe duhet të ndëshkoj me të alëm në stole, tjera. Unë kam shfaqur këtu mendimin në dy rubrikat e para, që kam thënë që portieri ka dribirja është me element të mirë pozitiv në futbol, por është gabim që Mjalë Thanu është le në stole. Edhe sikur a i Bledar Devulli më dëgjoj dhe film basasaj rubrike, në ndeshje në arshme Thanu avu në portë. Unë gjykoj që portieri Thano ka justifikuar dhe ridiku vetën e vetë në portë. Pamërsisht se ka pësuar disa gola. Ka element pozitiv, ka shdërvjëllësin. Êshtë dhe i rritë, doktor, vetëse duhet të pranojmë, është 21 vjetë. A sigurisht, është i mungon përvoja. Nuk ka përvojë në portë. Kjo do ishte më e mira për të thonë. Ti duhe në akoma dhe 20 vjetë që të luaj në portë. Të mendosh që do të alërë karjerën në 20 vjetë. Por, unë mua më merakos diçka. Nuk ka pregatitje në edur nga kush meret me portierët. Unë mua më kujtojë të Miqo Qaro që ishte i vetëmi që meresh vetëm me portierët. Është artë më vete i dashur të morë të pregatit shportierin. Kemi pregatit shportierës? Është artë më vete, dhe më thënë, portieri ishte mjeti më i sigurt në port për 11 në shportieri. Në qofë se ato kombinojnë të dyja kur një portier ka dhe 4 mbrojtës shumë të sigurt, atëre vlerat e portierit rriten nga ndeshja në ndeshje. Pajtojnë të dy bashkë ato. Mbrojtja thot kam një port të sigurt, kurse portieri thot kam një mbrojtje të pakalushme. Këto janë dhe elementet bazë në një ekip. Tek ne, nga ndeshja në ndeshje, luan Gëzimi mbrojtësi majt, luan Spirua mbrojtësi djatë, ndeshjen tjetër Spirua vete nga djatë. Doktor, më përmande emrin, po tani ju forët për portierin, po ne s'kemi sulm, apo jo?
Ai më kemi pasur. Ti marrim repartet me radh. Me qenë se më the që besoj bire... jo se në futboll është ai parimi e ditë që po? në futboll është parimi mbrojtja me mirë sulmi. Ne kemi sulm. Sigurisht. Po s'kemi sulm. Ne frashin tani në dy ndeshje kemi në sulm, se kemi pas në mbrojtje. Ja tani të vemi tek pyetja që bën ti. Po. Ju thoni që sulmi ton sot Vlonjati pjesën e parë nuk luajti për arsye shëndetësore. Dëmtimi, po. Për arsye dëmtimi. Atë ky dëmtim për 15 minutat e pushimit u korrigjua? Jo, ishte i dëmtuar, i pavarësisht po ishte i dëmtuar, s'kishte vendos sulm. Për mendimin tim ai në fjesën e ditë që u fut, po. Ai lëvizi mirë, u mundua të krosonte disa topa, por kur nuk i përgjigjesh ti. Shiko, ta zëm kështu fare qartë të morë. Në qofë se ke vënë frashërin për të ngatruar mbrojtjen kundërshtare si që është ky Joni, atëre duhet me ndosh për një frashër të dytë që të furnizoj frashërin numër një. Frashëri lufton vetë të marri top të ecë të vejnë portë. Kush është ai që ndihmoi sot frashërin? Këtë desha të themura, lidhë se ndoshta dje nuk funksionoi sulum mes fush mbrojtje. Funksionoi? Për sot për mua sulmusi i Mirfield Çaço ishte në nivelin e tij. Ai për mua ka disa ndeshje që nuk luan dhe unë po të isha nuk e para gjykoj fare se kritikat janë të bëjnë mirë. Unë po të isha trajner do ta kisha lënë stol. Thuhet nga përfaqësuesit e klubit që unë e dua atë lojtar për një moment. E futbolli nuk luhet 1 minutë, as 2 minuta, futbolli luhet 90 minuta. Në qoftë se ai lojtar me tipare sulmuese, me atë shpejtësi që ta quajmë se ka e mban për të shënuar, ky lojtar për mua të rinë qikë në stol, të marri vetën nga ana tekniko-taktike, edhe përgatitja fizike se është dobet, pas taj të futet një më dhjeqe. A i ka ndeshje të tëra që nuk je për rezultat. Duket si kur ikën, i vetë mi pasim në qofë se ka mundësi ta jepni, është ajo e krau të maj të sulmiton, kur a i jep një top brënda zonës së portierit, ishte... dhe po të ishte pak më nga daltë, frashëri mund kështë shënuar me kokë. Po i... Vetëm ky moment pozitiv është për të. Nuk e kemi pjesa tjetër ai ishte. Nuk e kemi të regjistruar në ritmin, por unë kam parasysh momentin. Unë e kam fiksuar, them. Në krahun e majt, në krahun e majt, bëri një zbritje të bukur, krosoi brenda zonës, po. U mendua për gjuajtje në fakt. E ke qajë ti, bravo Tomor. Ajo ai u mendua për gjuajtje. Gjuajtje se sa pasim. Po. E ke qajë ti është ai pason pa par lojtar të vet. Futbolli duhet të kesh ty të si del pra. Të shikosh ku është ngjyra tënde. Sa më larg. Të shohësh sa më larg. Këta pasojë, këta e largojnë topin nga këmba, pa menduar se do vijë tek shoku i tij apo do vijë tek kundërshtari. Dhe kjo është e meta kryesore e luftëtarit, që pasojë në 80% të pasimeve i kanë gabim. Kjo është detyra e trajnerit dhe e stafit që të punojë me lojtarët për pasimet sakta. E meta e ekipit luftëtarit është që në mes fush 60 deri në 70% pason gabim. Pason gabim. Unë do të shtoja që pasimi gabim jam dakord me doktorin dhe ne kemi vënë pasimet e gabuara, po edhe kjo mendoj se ka të bëjë me përgatitjen fizike. Sepse ne gjithmonë në pjesën e dytë lishojmë, edhe në Sarandë, edhe me ne dhe Shkumbini Pekinin ndeshna mori barazimin ti kishte vazhduar loja dhe ca. Ne mendoj se për mendimin tim ndikojnë edhe kushtet e stërvitjes. Gjirokastra është pa fush stërvitje. S'mund të stërvitet ekipi në pallat sporti, në parket ose në kalçet. S'mund në kalçet ose në fushën e Dervitçianit gunga. Kështu që mendoj se Gjirokastra e ka një të ardhme, përfundimi i fushës së vjetër besoj se do të japi mundësinë trajnerëve, drejtuesve që me gjithmend lojtarët jenë të përgatitur. Ne vuajmë nga përgatitja fizike. Edhe pasimi ka të bëjë shumë. Ajo zgjatje këmbës nuk është e kollajt në ato momente. Ose e tendosja e muskujve për ta dërguar topin aty ku do ti, nuk është e kollajt, do përgatitje fizike. Ne në pjesën e dytë ne lëshojmë shumë. Ne kështu dhe me Dinamon, pjesën e parë mund ta kishim fituar ne, jo 1-0. Në pjesën e dytë duhet të thonë që Dinamo ishte është superior ndaj nesh. Gzim, dhe Saranda superior ndaj nesh në pjesën e dytë dhe Shkumbini Pekini superior ndaj nesh. Doktor Spiro, në minutën e 32 kemi patur rast për të shënuar apo jo, ne e thamë rasti Lukës. Edhe, po, i Lukës. Nuk e kemi shfaqur në ekran, ju lutem regjis në a bëjtë mundu nëse mundet. Raste që kemi shpërdoruar dhe këto solën pasoj dhe rënjen psikologjike të ekipit, hajë sa dhe ne undëshkuam pastaj në një moment që, si që thate ju, ka goditja standarte. Që diçka do me thënë duhet riparuar, e? Shiko, në qofë se është që si thoni ju që ekipi pregatitet në fushat kalçeto, kjo është për kalçeto. Jo, kjo është e vërtet. Kjo është për të ardhur keq. Se trajneri s'ka ku të shkoj, s'ka ku të i servit. Jo, kjo është për të ardhur keq. Atëre ne kotë që flasim për këto 11 javë,
Atëre kanë gjelur dhe një mbjetë. Lasim në kushtet me reshja, apo jo? Kjo do ndryshuar urgjantisht. E ka marrë për mirë rrugën, të shojmë tani. Me që po shtrojt fushë e vjetë. Se pregatitur atje atëre që kërkon të pregatitje muskularë dhe gjuajtë në qofë se pregatitet atje. Tereni i gëzim, njëra... la për dëshiruar dhja, apo jo? Keni të mendin se ju ishit vetë prezent dhe ndoqët vetë takimin e djeshëm? Shko e tha doktori më parë... Pa bërë kashelot jo, në favor të jo, ekipit? Jo, tereni nuk ishte për të paloj të bukur, po tereni ishte për bashkë për dy ekipet. Nuk është puna se Dinamo aty stërvitet dhe aty luajti dhe ja ka marrë dorën asaj pune, si që Saranda që luan në parket për shumë. Por është, ajo ka të bëj me bukurinë e lojës, nuk ka të bëj me e përsin e njërit apo tjetër skuadrës, sepse Dinamo ishte në kushtet të barabarta. Kuptohet që edhe Frashi unë e bizetuam pas ndeshjes që tha nga frika tha se topi do takonte në një gung, tha nxitova të gjuaja. Pa e mendoj atë dhe ai ecën përpara, po trëm shumë nga terreni. Por ai terren ai është mundësia e ekipeve shqiptare, të fushave shqiptare ku të lozin. Ka dhe terrene më të vështira nga ai stadiumi Dinamo. Kështu që është i përbashkët terreni në këtë rast. Doktor Spiro, nëse do t'i referohemi takimeve të djeshme që dhuruan këto rezultate, unë do t'i lutesha regjis na i shfaqin në ekran. Janë luajtur ndeshjet ku kanë dhënë këto rezultate. Shkumbini Tomori 2-1, Naftëtari Pogradeci 0-0, Dinamo Luftëtari 1-0, Lushnja Bylis 3-2, Butrinti Sopoti 2-0, 4-0. Që përbëjnë këto rezultate për ju? Këto rezultate përbëjnë në shpirtin e garës. Që të vesh në lushnjë. I marri me radhë, Shkumbini Tomori. Nuk e di si përfundoi ajo. 2-1. Ajo përfundoi 2-1. Avantazhi ishte skuadra e Tomorit Beratit. Po bën Tomori, pikërisht këtu do dal, bën ekipi u tos goli i pari dhe ka një mobilizim të ekipit vendas që ndryshon rezultatin e lojës në pjesën e dytë. Por ajo që më bie më shumë në sy mua është 2-0 në Lushnjë, edhe Lushnja në pjesën e dytë shënon 3 gola radhazi. Ose do marrë ndeshjen e ekipit të gjiton. Butriti Saranda e mbyll pjesën e parë 0-0 me ekipin e Sopotit dhe futet në pjesën e dytë dhe shënon 4 gola radhazi. Ç'tregon kjo? Kjo tregon se psikologjikisht ekipet janë shumë mirë të përgatitura. I dashur të morë gol mund të pësosh në çdo moment. Por ajo që më shqetëson mua është si reagon ekipi kur pëson gol. Kjo i mungon luftëtarit? Kjo i mungon ekipit luftëtarit. Ky është elementi e kemi thënë dhe herë tjera. Ekipit luftëtarit i mungon përgatitja psikologjike. Në qofë se ekipi luftëtarit pëson gol, unë nuk dinoj ndjeshe që ekipi luftëtarit ta ketë për mbys. E ka mbyll një takim në Pogradec 1-1, dhe ndeshjet e tjera ka pësuar gol dhe ndeshja ka përfunduar në disfavorin e ti. Do me thënë, konkluzioni është ekipi nuk ka përgatitjen e duhur fizike, e shoqëruar kjo me përgatitjen psikologjike, e shoqëruar me të metën e madhë që mund të ketë stafi drejtues dhe trajneri, për ndryshimin e rezultatit në ekip, nuk kam parë një takim që ta përmbys rezultatin ta fitoj. Unë do t'ju sjell një shembull ju. Ne në fazën... Jo më kotë, u pyeta për klasifikimin dhe ndaj dhe paraqita në ekran. Kur kemi qenë superiore, ekipi flamurtarit ka pësuar nga ekipi tonë 2 gola dhe ne kemi udhequr 2-0. Tre goditje këndi bën ekipi flamurtarit. Sezonin në para 2 viteve. Dhe sulmusi i Mirfill të Vlorës me mushi, tre erë unë gjitë me kokë dhe shënoj 3 gola duke na i marrë ndeshjen e 3-1. Keni fjallën për vitet të shkuara? Para 2-3 vjetë të shkuar që jemë superiore. Tani të marrë Sarandë, kur erdhëm këtu, kampionatin e kaluar, fazën e kaluar. Ne u thiqnim 2-0, Sarandë në bëri 2 gola 2-2. Pse s'ka pregatitjen e dur psikologjike e ekipi? Pse s'bërthet? Pse lëshohet? Pse s'ka pregatitjen e dur për të mbajtur dopin dhe për të kryer pasimet shumëta? Shëmbulli i djeshëm i Dinamos, i sotme i Dinamos është më se kupti plot. Dinamo a lëvizi me top dhe pa top 80% të lojës. E administroj lojën, u mundua shumë për golin dhe fal defektit tonë e realizoj se ndesha mund kishte përfunduar 0-0. Ne nuk ju përgjigjim lojës e Dinamos. Nuk them se luajtëm dobët. Në 15 minutat e pjesës parë, ekipi e ndryshoj mjaft lojën. Si dhe në 15 minutat e pjesës dytë. Do me thonë, shkëndijin e parë ekipi jonë, edhe në basi pësuam golin,
sikur i erdhën në mendje që ç'bëjmë ne, ne e humbëm këtë takim. Kryesisht minutat e fundit, 10 minutat e fundit, 12 minutat e fundit. 19 minuta. Po të ishin pak më të kujdesshëm, mund ta kishin marr pikën minutën e fundit. Por ja ato që tham që defekt këtu, defekt atje, largoje topin për të mos thënë se je përgjegjës ti që mban topin, po topin duhet ta pasosh drejt. Jo ta pasosh së prapti. Gzim, bëhet fjalë këtu për ndonjë rezultat surprizë. Në javën që vjen. Jo, në javën që shkoj, java e shkuar. Java që shkoj nuk mendoj se ka surpriza. Pekini nuk të fal në fushën e vet, është skuadër që ka shumë grind. Lushnja po nga 2-0 përfitoi dy penalti, thonë janë të dyshimta me thuhet të përshtyp. Por fitoria e Sarandës që për mendimin tim që e parashikuar. Dhe ne tani duhet të kthehemi që tifozë me Sarandën në Gjirokastrit, se kemi dy trajnerat që janë vendosur. Po. Gjithnjë nëse do të referohemi tek tabela e klasifikimit, e cila është shumë e ngjeshur, 17 kryesusja dhe 6 e fundit, apo jo? 9 pikë e fundit. Lushnja ka 17 pikë, Butriti 16, Dinamo 16, Sopoti 16, Pogradeci 15, Tomori 12, Bylisi 11, Luftëtari 11, Naftëtari 10 dhe Shkumbini 9 pikë. Këto rezultate... O, zoti të morë, ka një gjë, grupi jonë. Grupi jonë ka një diferencë shumë të vogël vëndi parë me ne. Mjafton, ne të fitojmë dy deshën transfer të jarim vëndin e parë. Problemi është që ne ato që tha dhe doktori dhe e kje egzistojnë, që janë në fakt. Që mungon cilësia, që mungon niveli lojtarëve, që mungon pasimi, që mungon goli, që mungon taktika, teknika, gjitha to që përmban lojë e futbolit. Problemi është që ne nuk kemi, mendoj unë, dhe me këtë gjendje që kemi sot, duhet që të mendojmë për mendimitin për më strena kategoria dhe jo për të dalë mundin e parë. Gzim, ka luat pikrisht atje ku unë desha të pjesë doktor Spiron. Përfundimisht misioni Super League është i mbyllur, doktor Spiron? Për mua absolutisht po. Me këtë nivel, me këto rezultate... Jo, duke parë dhe ekipit e tjera, se klasimisht... Në të klasifikimi? Po. Edhe e curisë se kalendari? Ne e meritojmë plotësisht vëndin ku jemi, të mos tentojmë më lartë, në qofë se ekipit do të cilë përmirësim në lojnë e ti, të njytë, për mendimit tim, të njytë edhe dy shkallë dhe të luftoj për të qëndruar atje. Mos tentoj nga 5 ekipet e lartë, se është e pamundur me këtë nivel loje që ka, me këtë përgatitje që ka, me këtë munges disipline që ka ekipi në fush. Nuk edhe të ndalem këtu. Nuk ka ndeshje që ekipi luftarit, unë kritik dashan po ta kem devollin këtu, do t'i thosha që puno me ekipin që të quajmë këtë të shtun nuk mori ekipin një të verdhë, pa lere të kuqe. Mos këta marin të verdha kotë së koti. Nuk e kuptoj si një lojtar mes fushë, futet sparkat tek lojtari kundërshtar dhe merë të verdhë. Dhe aqë më keqa koma ajo që mbjerë sy mua, që kanë këtë sëmundje? Këta kanë një loj sëmundje të i dashur të morë. Këta në shdo moment bjerë në tokë venë kundërshtojnë gjyhtarit. Që kemi gjyhtarit? Gjyhtarit të s'ke pregatitjen e dur, pranda i rëzohesh, edhe i kërkon logarit gjyhtarit. Pse i kërkon logarit? Dy të verdhat që morën në ndeshjen e sotme, janë për fajtë të tyre. Po, tani ne, po uni bashkë kemi ndjekur ndeshjet e gjitha, po thuaj se ne gjyhtarit nuk nga kanë rënë asë që ta kemi në qafë, të në bjenë mi fetë në në hakën, asë në Sarandë dhe asë me Dinamon. Pa i këtyre Sarandës, sepse anulluan gol, penalti gjoja anonte nga e paqina, me gjitha të po me Dinamon, e nisi pa keqja e arbitri, nga kontestimi se ishte një vërtet që në Tiranë. Gzim, do më falësh, unë mendoj se në ndeshjen e djeshme me Dinamon, se kur pati një i e dyshimi për një penalti në favor të Dinamos, ishte një moment i ndëryrja së dukës. I dukës, po. Në Tiranë kishte më shumë Gjirokastrit se sa tifozat të Dinamos, ndeshja sigurisht në Gjirokastër. Kështu që nuk ishte të bënde fare aty puna transfert. Gjyhtarja nisi keq. Jo në atë shkallën e dur, por çdo gjë kaloi normalisht. Ju lutem regjia e mundëson këtë. Po. Shikojeni, ju lutem, mendimi juaj edhe i teleshikuesve. E, nuk, s'është penalti. Por do ta quaj 100%. Do ta quaja pak të dyshim. Do më thënë... Se rëzua para kohaj, lojtari Dinamo rëzua. Topin a i e kishtë në fakt, këtë toni tentoj bërë një nga tres atje, një gjyhtar tjetër, këtë nuk e dha një gjyhtar tjetër. Jo, përta ja, Dinamo i të janë shive, doktor rëzua para kohaj, ja, pa i vërë në këmë rëzuaj. Shiko, Sulmusi ndjenjën e simulimit e ka. Mirë, po, ishte afrë gjyhtar, ishte shumë afrë. Shiko, Sulmusi gjithmonë ka ndjenjën e simulimit, po fitova gjë fitova.
Ti si mbrojtës duhet t'jesh tepër. Kishte dy raste që arbitri mund të jepte penallti dhe se kundërshtoi dot. Unë një nga ato mund të. Po padashë biseda rodhi natyrshëm deri në këtë pikë. Tani gëzim së bashku me doktor Spiron, na prit një javë e vështirë, jemi përsëri në transfer, shkojmë dhe luajmë në Librazhd. Librazhdi është skuadra pra Sopoti që na ka mundur 1-0 në ndeshjen e dytë. Që mendim keni për takimin e së mërkurës, pasi ky takim luhet të mërkurë? E para njerë që unë nuk jam në gjendje, kush nuk luan, cili është formacioni bazë e ekipit? Atje të kërkojnë dje se desha ta veçoja, do në mungoj Luka për arsye të kartonit verdh dhe aty desha të dili. Së është rëndësishme, nuk është rëndësishme. Nuk është më nga se rëndësishme. Është organizator. Organizator është po... Organizator, mua sot më shgënjeu totalisht aji. Aji ka nevoj për një trajner të punoj vetëm e të. Të punoj vetëm se si gjuhet. Si gjuhet në port. Unë në radhe kam para të gjuaj në katër këndsh. Aji gjuaj në sa nga e djatha dhe nga e majta. Thu ati si kur porta është me rota dhe do vej ati ku gjuaj në aji. Aji lojtar të mësojt ku është porta, të bëj 100 gjuaj të nga mezi fushës, nuk janë shikot, da shurtomor, nuk janë, së është në një kalindur lojtari anglisë, Runi, nuk kalindur aji që 99% të jenëseve i qonë në rjetë. Aji bën stërvitja për atë punë. Dhe vetëm stërvitja të shpije në mënyrën e gjuajtjes. Messi nuk ka luajt, nuk ka lindur i tim. Dhe Ronaldo. Ose Ronaldo. Nga tre penalti ka numër karrierën e tyre. Vasilaj Zëri, të marim me lojtarët tanë shqiptarë, Vasilaj Zëri nuk ishte lindur i tim. Mirel Josa nuk ishte lindur i tim. Stërvitja të bënd të gjuash në triangule. Këta nuk bëjnë stërvitje. Unë si kam parë në stërvitje këta, të vëjë i topin në 100 pozicione dhe të gjuaj drejt portës. Kjo të bënd lojtarë titular. Tani, në lidhje me takimin me Sopotin të mërkurën, është ndeshje në transfert. Luftëtari dhjetë që nuk është shumë rezultativ në transfert. është ekipi që ka marë vetëm 2 pikë, një në Pogradecki në Saran. Dhe Kuçova që është e fundit, ka marë 5 pikë deri në transfert. Por është një gjë që Sopotin ndeshje nuk i luan e Librazhd, do është avarjet nga fusha ku do luet dhe nuk ka mundësi që luftëtari të marë i pikë. Nuk është absolute që nuk marë i pikë. Ju Spiror, që mendim keni? Unë pajtoja, ma pikë mund të marrësh kur të duash. Unë dëshira ime është që ekipit futet imobilizuar për të luajtur. Edhe mungesa nuk ka në klasime dhe shqitë tjera. Nuk ka mungesa. Unë atë lukës e kjoj munges, për mendimi ti. Me që kam paru në ndeshje me Dinamon, kishte mundësi aji organizator. Luka në momentin kjo kryua në momentin e parë, kishte dy shokë në kra. Skepse gjuar nga 30 metra dhe 30 metra prap mi port. I thonë 90 metra ashtu. Të shpresojmë që të luajnë, pastaj marim pik, as marim pik, por unë do t'ju them djemve që... Jo, atë të mire kanë, luajnë djemë kështu, luajnë pasi luajnë. Të luajnë me objektivin për të mbetur në kategorinë e parë për këtë vit. Jo, grindër po e shprejnë atë, që rezultatet janë shkënjusë. Ata luftojnë, jo se nuk rësenë ata, doktor. Të gjejnë në pikat e dopta... Ata nuk rësenë, po t'i vëshra, ata japin maksimumin. Po maksimumin jep, po maksimumin jep... Edhe Devolli ur këndor në këmbë, bile ata marin në përmendimin tim grindë nga Devolli, sepse a i bërtet si kur... E tilë natyrë është. Ka atë natyrë. Nuk themi se lojtarët ta në rinë serin gjithë dhe bëjnë serin në fushë. Shiko, duhet ndarë detyrat, gëzim, duhet ndarë detyrat. E para njerë, qofse do të marrë shpik, duhet përgatit të shmbrojtjen dhe portierin, që të mos pësosh gollë. Ju kjepe portierin, doktor, sante. Ju kjepe doktorit. Ju kjepe objektivi, të mos pësosh gollë. Në anakronizëm e javë në parë, doktor, që e bërë aeroportierin, sot dole sepse brojtja është në nëmër më të matë nga kundështari kër gjyët kornje. Po të bërim pressing, të kamis e cili nga një, shkishtë pëse të, sepse aji imami s'kërcua fare, aji sa ngriti që i kokën dhe bërë i golin. Po është në të përfitojt aja, të përfitojt aja. E pikrishtë, ndaj dhe thamë në hyrjet e emisionit që mungesa është atë lartëve në qëndër të mbrojtjes ishte evidente të takimi. Atere të mësojnë me disiplin të mos marin kartona. Po, kjo është një këshill. Të mos marin kartona. Më sugjeru se dhe më e mira se s'ka ku të shkoj, sepse pikrishtë ne nga këto kartona po ndëshkojemi. Takimet e tjera, natyrisht që janë interesante. Naftëtari Dinamo, si e shikoni këtë takim? Unë përmendimit tim Dinamo është... Pogradeci Lushnja, më falë, Sopoti Luftëtari, Bylis Shkumbini, Tomori Butrinti. Tomori Butrinti është... Shko, unë e thashtë qikë pak më përpara që
ne duhet të jemi pak tifoz dhe me Butrindin, kemi ish trenera tan. Butrindi un e cilësoj ekipin më të mirë të grupit ton. Përjashto humirën me Librazhin takimin e parë dhe ajo 4-0 që edhe si këthim resto, je? Akmarje, në thoshtë. Për mendimin tim, Butriti nuk ka lojtar me emra, përjashto Dhramin edhe Raboshtën, të tjerët janë të një niveli. Ka Muçën, ka Portierin, ka. Të një niveli janë. Muça nuk është më i mirë nga tanët. Mas Muça po kanë grupin. Ata edhe qendrën mbrojtjes Gzim nuk e kanë të keqë. Kanë grupin ata. Ata kanë lojtar grupi të një niveli pothuajse edhe japin luajn futboll. Ndërsa Dinamo në Kuçova është në pikë të hallit dhe do luftoj. Dinamo dy emra kishte. Jo dy emra, po dy figura kishte që luanin futboll. Të tjerët janë vetëm pasonin edhe. Po Gradeci Lushja, doktor Spiro, si e shikoni këtë takim? Ky është më i ashpri, ky është më i papareshikueshëm. Lushja ka pretendimet e veta në grup. Ka pretendimet e veta. Unë mendoj se ekipi Lushjës do të vazhdojë të jetë në krye të grupit, sepse jo vetëm që ka një grup të mirë, po ka lojtarë që ndjekin portën mirë dhe që shënojnë. Bylis Shkumbini? Bylis Shkumbini... Fiton Balsi. Bylis Shkumbini, unë e shikoj një Bylis që ka një rënje nga ndeshje. Kështu që, po unë në rendit, kështu që tabela do ngelet kështu si qështë, ne dhe Dinamo do mbetemi në këto shifra, pa bërë në një lëvizje, në një qudi, si Dinamo ashtu dhe ne, edhe ekipi kush është pas nesh, ato që kanë shpirt gare... Taftëtari dhe Tomori me 9 pik. Shkumbini me 9 pik. Taftëtari dhe Shkumbini. Janë të fundit 10 naftëtari dhe 9 Shkumbini. E meritojnë aty ku janë, si dhe ne dhe Dinamo. Atëherë, Gzim, keni gjithë tjetër për të thënë? Ja. Nëse keni ndo një mendim rreth asaj qka ne thamë pak më parë, keni për të shtuar, nëse s'keni, unë ju falenderoj për pranim të uaj në studio, është kënajsi që u kisha sot. Falenderoj dhe teleshikusin që në ndjek, natë e mirë dhe mirë u takofshim në emisionin e javës tjetër. Mirë u pafshim. Mirë u pafshim. Mirë u pafshim.